Po çfarë kapaciteti me durë në xhep, o burr. Po veç do të me ikë sa të mujna. Kush do me liftu, Albin Kurti shkon për Norvegji, atje e kocikë në grunë. E ne do të me pasi shembul. A dhe mja shojnë, gjithë tjertë, edhe Albin Kurti, ataj popull frikacak, a dy që shenë të fortë, veç kur marrin drogë dhe pinë. Albin Kurti po thotë që Serbia po përgadi sulm me treja ndaj Kosovës. A kemë kapacitet me mbrojt venin? Po çfarë kapaciteti me durë në xhep, o burr. Po veç do të me ikë sa të mujna. Se s'ki... Ku? Po çfarë rinia, rinia me një anar po ikin krejt. Kush do me liftu, Albin Kurti shkon për Norvegji, atje e kocike në grunë, Vjosa shkon për Australi, atje shpi në kohë. Kush me mistu, fukara e shkrejt. Apo tut një ju? Ju, alo, s'po tut në se na këna provu edhe 98-99, këtu e na konë, ju këna dalë për bolë, po kë qyshpi pe thirë Serbinë më arru me sulmue, e jem, kjo është veç onër, onër e tina. Po përmen që këpo e thirë, pak Serbinë po e ngutë? Po normal, normal, vetë po dërë mi pru. Pa, nështë asë ata s'kanë që, po vetë po dërë mi pru mi shti, edhe që se kanë në shkru atë letrën a ke po. Katri veseri ka pasonë, ti kimi pru Serbinë Kosovë edhe e prunit. Po thu që po dolin fjallët e ti? Po krejt, krejt, gërëm për gërëm. Qysh ka thonë Kadria, qështu pëderë? Albini është njëri për njerëzve që e ka përjetu luftën, e ka përjetu edhe burgun, e ka përjetu këshia të burgut. Bile thonë që ka përjetu në mjën më të keqët mundshme, dhe më thonë e kanë shkatru të ora, mirë për nuk është dërzu. E ne duhet me pasi shembul. A dhe mja shojnë gjithë tjertë edhe Albin Kurti në më gjithë që disa përmënohen me, dhe që është me nashkalu, mirë për e ka marë pjesë. Ajo është ekspozu, ndaj rreziku. Gjithë mundi ka qenë bashkë me dëmdëmoshën e të partjën kontë rrezikum dhe kanë mujë që bia mi marë kur donë. Edhe ata kanë ditë, përnda ata kanë pas një trim një të modhe, edhe ajë tash nuk dojnë me pa popën e vetë, po me shku që ashtu si qenë në rrush dikush që shmenonë, dojnë me të regu që rreziku në kemi duhet mu bashku, gjithë me konë bashkë. Vetëm ashtu mujë minajt ka shqitë Serbia. Jo nuk një evni, se apë gjënë fritë për gatak. Unë e kom punu me ta, ataj popullë për gatak. A dy që shënë të forta, veç kër marrin droge dhe pijinë. Se me bo me se marrë droge dhe pijinë, ata ikin për te, për se qëri të mi ikin, se nuk janë ata të forta që shënë menonë, ose që shënë dikush menonë. Ata janë shumë për gatak. Mirë po më qenë që janë ma shumë, ma traumatosë, njerë të kanë frikë. Për nëjëshe, me najë stojikë që është dhëtë rrimë, që është duhet me najët, ata zgëzojnë më afrut e kofini, ata mujnë veç me armë, si Rusia, me gjujtë. Për nëjëshe, më balafaqu me shqiptarët të zgëzojnë atë. Për ne kemi pas kapacitet me anis luftës edhe kërës kemi pas kur gjë. Jo, disa njerët, dvullnetit mirë në konë, kanë dash me nëzitë dishka, si për shemull i paharushmi, Ademja Shari me familjen e tine, ata ka njësës që më varë për kërkujnë, vetë. A kemë së drinin është në që luftën për të një? Po, ka edhe s'ka. Kërka jo është dëshirë personale njerëzve, po duhet me pasë në djene e kumëtare. Në nëse do të ndodhë dhe edhe unë, sigurisht, bashkë me djemë të rejë, kisha më bëshku me luftu për vendin të. S'po frigu më një? Jo, asë pak, për shka më frigu, ajo, nëse ka thonë për një, dhe të vëjtëshim qëtuose që atje, ose dhe të përrëzohëshim qëtuose që atje, përndaj ma mirë se me mbrojt venin e vetë, nuk ka kur gjo. Albin Kurti po paralajmërën që Serbia po përgatit sulm me treja ndaj Kosovës. A kemë kapacitet me mbrojt venin tonë? E përshka na jena këtë që? Po qysë s'kena? A po tut një jo? Jo. Me qënda vjetë se ne ka marë, kërë se ne mëra petë. Që po boni mëra kë? Po thua? Aj. A kemi rini në shto që është të gatshme për... Krejt janë të gatshme ata, këthejhen ata për një ditë kur të këtë nevoj. Falendiri. Ska përse. Albin Kurti përdo që Serbia po përgadit sulm me treja ndaj Kosovës. Apo me ndoni se kemi kapacitet në shto me mbrojt venin e se veç vjetë puna dhe jetë? Po besoj se po, se Albini përdesa është i garantuar diçka të bukur ka. Po thot që Serbia ka me ardhë prapë në ashtë Amerikë? Ja, ja, me s'ka...
Ne kemi Evropën, në ndimon Evropa, NATO, Shqipria, s'ka... Neta, si. Për nga vendi ju? Nga Berati. Nga Berati. Për shka Berati. Ka arësë në Kosovë? Ka arënë për festa. Për festa? Për festa, vi shpesher. Po thuhet që ka me obo liberalizimi për Kosovën mas një janë? Po, po. Po javlen me në shukit vend këtu ajo? Ja, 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 ja. Nuk duhet qërë vendi. Me viza mund të ishti, tek një miku jo, tek një vlatë, tek një motër. Vete dëri, mija, avi, jem prap. Tarë që është vendin e gjinat, që shkuptim ka që u fito liria. Shku që duhet të punojnë për vendin ton, t'i shërbem atë dheut ton. Shka rrug tjetër. Se pasaj, bje pasaj, kotë që fitojnë lirin pasaj. Kotë që kena luftë? Kotë.